Në kuadër të ditës ndërkombëtare të zvogëlimit të riskut ndaj fatkeqësive, në Elbasan është zhvilluar një aktivitet ndërgjegjësues me iniciativë të Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile dhe me mbështetjen e Bashkisë Elbasan, Kryqin e Kuq Shqiptar, prefekturë dhe institucione të tjera të rëndësishme u ndalën në qendër të qytetit të pranishme të dhanë mesazhe sensibilizuese për ndërgjegjësimin e komunitetit në lidhje me zvogëlimin e riskut dhe rritjen e kapaciteteve për përballimin e fatkeqësive natyrore. Evisa Duka nga Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile u shpreh për mediat mbi realizimin e këtij aktiviteti dhe qëllimin kryesor të tij. Në rastin e ditës 13 tetorit, si dita ndërkombëtare e reduktimit të riskut nga fatkeqësit, ka iniciuar një fushat sensibilizuese dhe ndërgjegjësuese për komunitetin dhe më gjërë. Ky aktivitet është realizuar në mbështetje të partnerve dhe bashkëpunuesve të organizatave cilët operojnë në fushën e mbrojtjes civile, siç janë Kryqi i Kuq, World Vision, UNDP. Në përmbajtje, ky aktivitet ka realizimin e takimeve ndërgjegjësuese dhe sensibilizuese në përshkolla në 12 prefektura dhe në sheshe, si që shikoni, pranë meje që ndrojnë të gjithë partnerët për të shpërndarë të gjithë materialet promovuese në realizimin e këtij qëllimi. Taja Ralla, drejtuesi shërbimit zjarfikës në bashkinë e Elbasanit, shtoi faktin se kjo ditë përkujtohet për të informuar njerëzit dhe komunitetet në mbar botën për të reduktuar ekspozimin e tyre ndaj fatkeqësive. Edhe shërbimi zjarfikës është pjesë e këtij aktiviteti, pasi në gjithë kohërat ka punë, emergjence, zjarresh të ndryshme që ndihmat që qytetarët për shumë arsye të ndryshme dhe ne jemi pjesë e këtij aktiviteti dhe them që është e nevojshme që sensibilizimi i qytetarëve për këtë ditën e sotme të 13 tetorit. Ndërsa Enet Lapushi, sekretari Kryqit të Kuq Dega Elbasan, duke cilësuar rolin e Kryqit të Kuq në këto 100 vjet, tha se së fundi jemi përballur me ndodhi të ndryshme, ndërsa Kryqi i Kuq është tregtar i gatshëm për çdo kënd në nevojë. Kryqi i Kuq ka qenë pjesë aktive në fushatat e sensibilizimit dhe të mbështetjes familjeve nevojë. Gjithashtu dhe në tërmetin e ndodhur para 2 vjetësh, prapë Kryqi i Kuq ka qenë pjesë kryesore e stafit që ka ndërhyrë në përballimin dhe zvoglimin e rrisjeve me fjalë në fatkeqësi. Gjë rastin të bëthire të gjithë qytetarëve që t'jemi të ndërgjeshëm dhe të përgjeshëm se shumë fatkeqësi naturore na vinë nga dora jonë. Jo vetëm tërmeti është ajo që nuk mund parashikohet, nërsa gjërat e tjera pra ndodhin zjarret apo gjërat e tjera ndodhin shkau kryesor është dora jonë. COVID-19 dhe emergjenca klimatike po na tregojnë se kemi nevojë për vizion të qartë, plane dhe institucione kompetente të fuqizuara që veprojnë në bazë të provave shkencore për të mirën publike. Ndaj dhe mesazhi kryesor në këtë aktivitet ishte që është koha për të ngritur vetdijen tonë nëse duam të kemi një planet më të mirë për brezat e ardhshëm.